Një mbrëma gjithve, ja ku rifiluam prap sofrën dhe këtë rall nga Londra, nga televizioni Alb UK TV, në bashkëpunim me Nesër Televizion, me në të vënë. Unë rifiloj emisionin sofra që kisha lënë në Shqipëri pa mbaruar, që ndërpreva. Dhe qëllon që jemi në një prag fushate elektorale me surpriza si gjithmonë. Dhe unë nuk dua t'ju mbas kohë sepse për shkak të një defekti teknik me sa kuptova internacional, sepse edhe në Shqipëri dhe këtu WhatsApp-i, Skype-i e të tjere nuk funksiononin. Tani me zorë po lidhemi, bile shpresojmë që të gjitha koneksionet të arrihen. Unë kam ftuar sonte kapiten Gazmir Tahirin, ish drejtori drejtorisë detare, ish kapiten i flotës, nëndrejtori i flotës tregtare. Gazi është kandidati DSI-s. Kam ftuar në mbrëma Gazi. Ka shumë gjurëm lidhja jo të gazë. Kam ftuar Panos Sokon, besoj se ju të gjithë e njini, unë e quaj mjeshtër Panon, është ekonomist, është i listës Nisma Thurje, unë adhuroj për ato denoncimet, shpjegimet që bënë në fjallet, shpresojmë që edhe sonde në kemi në i gjithë bukur. Dhe kam ftuar një qërshim bitort, qërshia quhet Beskid Aliaj, është përfaqësuese sindikatave italiane në Shqipëri. Shikoj, ne kemi disa sindikata në Shqipëri dhe nuk funksionojnë, ndërsa bota ka ca sindikata atje që na ka prur dhe përfaqësues këtu në Shqipëri, në Tiranë. Unë kam pasur mundësi të kem të marrë dhe ndim nga to kur isha me dokumenta italiane, me dokumenta emigranti në Itali. Dhe kanë pasur një zyrë diku ke rrugë Elbasanit, tani më thot Beskida që e kanë tek bloku. Por më tepër do flasim më tej. Unë tani kam shumë problem lidhje me gazin, sepse gazin e du fort, e kam mik, e kam shok të hershëm. Por gjithsesi, ndërkohë që regjia Lisi që është në pultin e regjisë atje dhe është një shok shumë i mirë, dhe ne falenderojmë për ndihmën, është duke tentuar të lidhet me gazin, ne fillojmë. Panu, mirë mbrëma. Pse dëgjeta? Afroje pak zëri atë mikrofonin, nuk e di pse dëgjohet zëri. A dëgjohet mirë tani? Çik më mirë. Okej. Beskida, mirë mbrëma. Ju mund edhe të bashkëbisedoni me njëri tjetrin për probleme të ndryshme, por Unë duhet të filloj të hapë qikloj me listën e zgjedhësve. Atërë, lezova dje që janë 3.555.000 zgjedhës. Êshtë reale kjo, Pano, apo është qikë fiktive? Bashkë me emigrantët, janë dhe që kanë qënë janë të registruar në Shqipëri, vazhdojnë të jenë pjesë e listës e votusve, sepse ata kanë të drejtë në basë të kushtetuzës që për të qënë, por normalisht nuk përjashtojnë në anomalitë. Pra ne kemi pasur tradit tashme që kemi të lista jo korekte, edhe është largë nga korekte. Pra kemi të vdekur që vazhdojnë të figurojnë në për lista, kemi njerës e figurën nga 3-4 herë, pra ato anomalite për jetë shmetonat shqiptare të cilat vazhdojnë t'i kemi po kaqë prezente dhe këtë ranë. Dhe besoj se do t'i kemi dhe këtë ranë, sepse duke që nuk është bërë asnjë punë. Nuk është bërë asnjë punë, sepse praktikisht duke se këtë intereson këtyre që t'jetë shumë. Besoj se duke t'jetë që është interesi. Përsa ko që këtu nuk ka një kujdes, pak të më përtreguluar listat e zgjedhësve, është sepse këtyre ju intereson të jenë të tila. Mund të manipulojnë më lehtë, mund të kërë më te për aftësi për të përdorur ato në interes në tyre personali. Po, për shemull, ju si subjekt zgjedhor, subjekt elektoral, zgjedhor që në? Subjekt?
Iqi pak kufjet, sepse nuk dëgjosh, dëgjosh shumë keq. Do e provosh njërë direkt me zë direkt? Me zë direkt, e po duhet të largosh kokën mbrapa. Po ndrysh kjo. Ja, tani unë të dëgjoj më mirë. Më dëgjon? Duke që ka një problem në zë. Po s'ka u bërë, jo, është puna konexionit që është. Unë më mirë të dëgjoj kështu se sa ashtu që më parë se kishte shumë zhurmë. Tani, nuk është ky problemi. Problemi është që ato emigrantët që janë atje dhe nuk kanë të drejtë votimi, pse duhet t'i regjistrojnë këtu? Po sepse normalisht nuk mund t'i privohen nga drejta që kanë ata që të zgjedhin të vinë në Shqipëri ditën e votimit. Ata mund të zgjedhin të vinë në Shqipëri ditën e votimit për të votuar dhe ata kanë drejtë. Kjo që nuk mund t'i privohen nga kjo e drejtë, dhe ne ja u jam, do të thënë shëndi të detyruar ja u jam të drejtën e votës. Pavarësisht se ata mund të jenë ose mund të mos jenë. Beskidat, ti di gjë për këtë problem? Jo. Alo. Po sot e gjeti kjo linja internacionale të ketë defekt? Beskida më dëgjon? Nese, deri sa të ripristinohet ajo, atëherë do të kaloju në një monolog. Atëherë, problemi që ndron këtu, janë 3.550.000 i bie që shqiptarët, me fjalë, duhet të jenë 4.500.000 banorë, ndërkohë që sipas statistikave në Shqipëri jetojnë 2.870.000 banorë. Nga këta unë nuk e di se janë më shumë se 1.500.000, ja 2 milion votues efektiv. Problemi që ndron, si bie që këto 1.500.000 nuk janë të manipulueshëm nga qendrat zgjedhore, nga komisionet zgjedhore. Mua më kujtohet par vjet, atë disa vite më parë, një kryetar i një partie në Durrës bëri pakt me, dhe unë për këtë mbaj përgjegjësi për këtë që them, nuk ju e dini që unë nuk para them fantazira në këto raste, bëri pakt me Partinë Socialiste dhe i kërkoj një vënd pune. Pra ato i than, na jep votat e tua. Dhe këj i tha, okej, mi e bi i vënd pune. Po ta, në qatë do t'i tha, i kërkoj ty dhe këta tim taksat. Dhe i e mori vëndin e punës. Më e bukra është që kërënru mëruan atës i kështë votuar as grua e vetë. Tani, në disa vëndet tjera thonë, në disa raset dhe tjera thonë që u morën votues fiktiv nga Berati, nga Tropoja, nga Skrapari, nga Pogradeci, dhe u mbushen listat si kur banoni në Durrës. Në një depo, në një magazin, u futën rezident atje. Kjo është anomali. Pra, ne shqiptarët nuk arrim do të bëjmë zgjedhjet të ndershme të rregullta. Shikojmë fushatën, ka filluar fushata. Unë pash, Gazi, më mbroma. Më mbroma, Ardi. Nuk dëgjohesh, vla. Unë pash sheshin e Durrësit mbushur me flamuj, me topa, me ndrita, me ndriçime, i sheshi arab atje që është bërë me palma ashtu si në Arabi Saudite. Ndërkohë që njerëzit janë deri dje pandemia, njerëzit janë çmuar, njerëzit desin, njerëzit kanë nevojë për kura, njerëzit kanë ekonomia në krizë. Po ku dolën gjithë këto lekë, mër burr? Po pritëm se ai flamuri, unë e di se kam punuar në shtyp shkollë, kam qenë menaxher. Një flamur, Gazi, më dëgjon ti mua? Unë e dëgjoj shumë mirë. Një flamur, Gazi, kushton minimalisht 1000 lekë. Minimalisht 1000 lekë vjetra. Po aty ishin 500.000 flamur. Topa, driqa, me fjalë, pa logaritur kosot e kësajta, sajta, këto lek, a nuk mund të shkonin për familjet e varfra, për njerëzit që kanë halle? Shiko mos ma lidhësh dhe panur me biskidit, të lutem. E kupton, Gaz, qëfar handikapi?
e gjithë anomalia kryesore në qeverisjen shqiptare është pikërisht vendosja e prioriteteve. Dhe prioritetet normalisht vendosen nga specialistët. Në momentin që prioriteteve i bjet me sopat politikisht, atëhere politika nuk është asë specialistë e ekonomisë, asë e shëndetësisë dhe asë e arsimit. Që që Shqipëria, nga ne që shikojmë që vim, unë vi nga jashtë, kam 3-4 javë kam në Shqipërinë, me syrin që e shikojmë është pikërisht kjo, do më Shqipëria është në krizë prioritetesh. Unë i thonë popullor që ku më ha e ku e kruaj. A, është një shprehje burrelce kjo më duket. Oj du di ku më ha mua, ku më krun ti. O, Gaz, qa me ndonë për portin, Gazi? Tani nuk po të lë të bësh atë fushatën tate, sepse dua njërë të knaqja të egon ti me të disa përgjigjeve. Paktën të pjesa portit, Adi, nuk është qështje fushate më shumë se sa është qështje. Dua të mlidhësh dhe me Panos, sepse shumë dua të didhe me mendimin e Panos për këtë problem. Atë, un kam qënë dhe jam, ta kam thënë në personale, në privat, un kam qënë dhe jam për ndërtimin e një port jatesh, dhe ai port shumë bugur mund të kthehet një port jatesh. Nuk ka asgjë të keqe. Por duhet pytur operatorët turistik, operatorët tregtar, sepse që të ndërtosh një port tjetër, diku tjetër, në Port Romano, si që është projekti, kupton, ka një kostot madhe, apo jo? Nuk dalë prapat ku ishim për fillim, Ardi, në prioritetet vendosin nga specialistët, nuk vendosin nga politika. Dhe për momentin prioriteti kryesor është kanalizimi dhe rritja e gamës mallrave të cilat duhet kalojnë në përmjet, mos themi portin Durrësit, por një porti shqiptar, i cili në të ardhmen do kanalizoj në mënyrë integruse mallrat që vinë që nga korridori i Serbisë, Kosovës, për Shqipëri. Dhe ky volum mallrash është në mënyrë integrale që po rritet. Për arsye se mbyllja e autostradës nga Beogradi për në Prishtinë do të thotë që distanca rrugore nga Serbia në Shqipëri shkon 5 ora. Pra 5 orë është një shortcut shumë i përshtatshëm për daljen e mallrave në drejtë. Pra në momentin që ne pretendojmë të prisim gamën e mallrave të cilat dalin nëpërmjet këtij korridori, ne i vëmë tapën transporteve shqiptare për një projekt futurist i jahtesh dhe nuk kemi zgjidhje në alternativë. Shështja, cila është zgjidhja alternativë e jona? Rihabilitimi një porti të dytë magistral në Durrës kërkon të paktën 7-8 vjetë. Pra 7-8 vjetë që të ngresh portin e ri dhe të firmosësh dje portin e jahteve, do të të është një shkatrim prioritetës. Po mirë, Gazi, ty të duket normale që Durrësi duhet mbytet nga mineralet, nga to erat, nga to plurat që ngre mineralet? Normalisht jo. Normalisht dhe unë jam për këtë, edhe unë jam për rritjen e standardeve ekologike të përpunimit mallrave. Por mos haro se minerale përpunon dhe Dubrovniku, që është port turistik, minerale përpunon dhe... Një sekund, Dubrovniku nuk i ka në bregun e parë turistik. Dubrovniku spiti ka nga i port nga mbrapa.
Splitit, Dubrovnikut, të gjitha përpunojnë plera kimike, minerale, por ruajtje standardeve të ose të paktën spostimi i mineraleve për në portet tjera. Nuk mund të spostosh gati 100% të madrave tek porti alternativ, sepse nuk ka vendet. Gazi, në kraun tënë dhe ty, si për në është Beskida, është përfaqësuese sindikateve. Unë me Beskidën po bënim një bisedë për punën e emigrantëve. Që edhe mua më intereson, ajo pjesë edhe ty që jeton sot në Turqi, unë kam jetuar në Itali, kam ca vite punë në Itali, kam ca vite punë në Shqipëri. Por ky unifikimi i pensioneve, i... si e gjykon ti? Para se të japim fjalën Beskidës, sepse ajo tani ka u bë dyta herë që do të flasi. Faleminderit Ardi për radhën. Fakt do kisha pas dëshirë ta kisha dëgjuar një herë mendimin e Zotit Gazit, para se unë e thot ja. Gazi. Po pritet një sekondë e thot Gazi. Do them do ta kisha pas dëshirë sepse të paktën për gjatë këtyre viteve që ne po merremi me emigracionin, me emigrantët e Italisë, nuk i kam parë shumë aktiv, po mos thënë fare deri tani partinë në të cilën aderon Zoti Gazi, për të thënë një fjalë pozitive për ta trajtuar si çështje, pavarësisht të opozitës mbase edhe nuk i takon plotësisht, por një edhe një pjesë e bashkëfajt të pozitës, do thosha e kanë edhe këta, pra opozita, pavarësisht se pjesën më të madhe i ngelet sot për sot pushtetit, pozitës, partisë që është në pushtet, sepse ato i kanë levat dhe mekanizmat e zgjidhjes problemeve, opozitës i ngelet të bëj pjesën e vetë të thot problematikat, të trajtoj, ti vendosin në tepsin e Zotit Kryeministra. Ky është një problem i mbartur, apo jo? Po, është një problem i mbartur prej 30 vitesh, sepse tashmë emigracioni shqiptar i Italisë i bëri 30 vite, madje patëm edhe vizitën e Zotit Kryeministër me datën 7, 5, 6, 7 mars në Puglia, në Itali, për të kujtuar 30 vjetorin e emigracioni shqiptar në Itali. Dhe në këtë situatë, emigrantët dhe problematikat e tyre kanë pasur rastin me rotacion çdo lloj partie, pozitës dhe opozitës, paktën tre partitë kryesore, që ti kenë në dua problematikat e emigrantëve. Por tashmë le të themi prej 8 vitesh ka qenë problem më i theksuar, çështja e pensioneve, por dhe gjërat e tjera, se emigrantët nuk kanë vetëm problemin e pensioneve. Para të shtruar në tavolin para tyre. Mund të përmendim edhe problematika tjera të tilla, si për shumë shërbimet konsullore, të cilat i lejnë në radhë pritjesh emigrantët me orë, që nga mëngjesi deri mbazitë vonë, sepse sportelet në ambasadë, me sa kuptoj unë, janë të pakta, dhe shërbimi është shumë i ngadalë, duke lënë pleq edhe fëmijët e vegjël, në ambasadën tonë, në ambasadën tonë, që nga mëngjesi. Italia, po. Pasaj, kemi aktualitet që ishte problematika e patentave. Problemi patentave ishte që i penalizoi dhe i la emigrantët, që të mos të rinë dhe të reja, për një viti e gjysëm duke lënguar, pra duke mos pasu të drejtën për të lëvizur në makinë, për të vajtu në vëndin e punës, për të bërë aktivitetet e tyre të jetës përdiqme, sepse dije që vëndi punës me strehimin janë në distancat larkta dhe makina tashmë është domosdoshmëri, jo më luks. Dhe mbi gjitha, tani unë gjithmonë kam thënë në çdo lloj interviste, që thëmbra Akilit unë e shumë pensionat. Thëmbra Akilit, ne e dim që Akilit vdish nga thëmbra. Shtu shuroj që pensionistët tonë mos ta kenë këtë fatë deri sa marveshja të bëhet, marveshja për pensionet. Qëfar du të nënkupton kjo marveshja? Êshtë problemi më kërësori tyre, sepse
emigrantët kanë emigruar në moshën 30-35, në një mosh mjaft të re, emigrantët e parë të guximshëm që morën anijen dhe ikën, dhe sot mbas 30 vitesh ato gjenden në një mosh delikate, mosha tretë, pra mosh për pension, edhe nuk kanë mundësi të marrin një pension. Edhe pse kanë punuar në Itali me dinjitet, kanë qenë qytetarë shëmbullar. Se nuk e marrin dot pensionin ato, se nuk e kuptova. Dhe nuk marrin dot një pension. Vitet që kanë në Itali ato i marrin. Pra, nuk bëhet unifikimi i pensionit që përfitojnë nga Shqipëria me pensionin e Italisë, apo jo? Pra, nuk ka një marrëveshje për të bërë unifikimin, totalizimin dhe kumulimin, pra mbledhjen e viteve të punës që kanë kryer në Shqipëri me vitet e punës që kryejnë në Itali. Po pra. Ato ku kanë qenë djemtë dhe vajzat e reja që janë larguar nga Shqipëria, kanë lënë disa vite punë nga mbrapa, ndoshta 10, ndoshta 15 apo më shumë. Ato që janë. Dhe pjesën tjetër të jetës e kanë punuar në Itali, kanë dhënë kontribute aty dhe kanë vazhduar jetën me kontribute të rregullta ashtu siç ligji italian u ka diktuar për gjatë viteve. Beskida. Që të derdhin, po. Ne kemi Panon tani që është ekonomist dhe un kam besim tek opinioni ti. E dëgjove ti Pano pak të flas me ti në konfidencë? Po, pa merak. Dëgjove mund tani, ja? E dëgjove Beskiden për punën e pensioneve të emigrantëve? Dëgjova dhe vetëm të pjesën e fundit që thoshte për çështjen e mos, pra nuk ka arritur akoma një marrëveshje për njohjen e viteve dhe kumulimin e viteve të punës. Po mua më duket se është një lojë pa topë të dyja qeverive. Pra kjo është edhe në Greqi, edhe në Itali, dhe më duket se në Greqi kanë realizuar, nuk e di mirë, po në Itali nuk e kanë realizuar. Mund ma shpjegosh ti se shtetet humbasin normal, humbasin sepse pensioni është një në thojza një i pa punë që të merë lek. Apo jo? Po, atëre, kjo ka qenë një çështje që është hapur së fundmi, duke qenë se ka marrë peshë elektorale të gjithë emigrantët që janë me tashmë në Itali, të cilët janë rregulluar me letra dhe janë shtetas italian dhe për këtë arsye kanë një peshë elektorale aty në atë vend. E njëjta gjë ndodhe në Greqi. Kështu që normalisht ata me fuqinë e tyre elektorale arrin të ushtrojnë një farë presioni me qëllim që të harrin të përfitojnë një të drejtë e cila në bazuar në vullnetin e qeverive, sepse thjesht çështje vullneti, sepse siç e thënë ti, kjo gjëja do të kërkoj angazhim financiar nga shtetet, pra le të themi që njohja e punës që ti ke kryer në një vend tjetër është pak, do të thënë, është një përmbajtje simbolike e cila nuk është shumë e thjeshtë për të hyrë nga le të themi taksa pagusit, nga ata që paguajnë lekët sot, duke trajtuar si një gjë të veçantë ndoshta, dhe natyrisht politikanët kanë të vështirë që të ndërmarrin hap konkret në lidhje me këtë çështje. Por që unë shpresoj që në qoftë se qeveria shqiptare do të arrinte të bënte presionin e duhur, dhe normalisht do të kishte një bashkëpunim më të mirë me shoqatat e emigrantëve, sepse kjo është shumë e rëndësishme, pra ti fuqizonte shoqatat e emigrantëve. Natyrisht edhe emigrantët shqiptarë në Greqi, në Itali, këtu ku janë pjesa më e madhe, po edhe në Gjermani, Zvicër, që janë një pjesë e konsiderueshme disi, do të arrini të kishim marrëveshje, sepse praktikisht, le të themi, kontributet e dhëna për shtetet respektive do duhet të njiheshin në vendet respektive, kështu që kjo besoj se është një drejtë humane e cila mund të arrihet, por ka nevojë për impresion. Pa. Ka nevojë për impresion në qeveria italiane nga një krah apo qeveria greke e cila nuk është e interesuar që kjo marrëveshje të arrihet sepse i bie që të alokojë më tepër pensione dhe për më tepër për një pjesë të popullsisë e cila nuk ka punuar gjithë jetën në Itali. M'fal, të ndërpres. Ata duke unifikuar vite pune që ka bërë në Shqipëri me ato që ka bërë në Itali, apo vite pune që ka bërë në Shqipëri me ato në Greqi. Kështu që e vetmi element shtes, ano, i cili mund të bëjë të mundur, po dëgjoj. Të ndërpres një sekond. Ti e din që veriu i Italisë ku un kam jetuar ka punuar në Luksemburg, Zvicër, Gjermani, Belgjik dhe marrin pension nga ato shtetet lartë në veritë e Evropës. Pse pas kanë kaq problem për 100.000, 200.000 shqiptar? Që ato janë miliona. Shiko, atëre është tjetër gjë që ti të marrësh pension nga shteti ku ke punuar, pra ti
të marrësh pension për vitet e punës që ke bërë në Itali në bazë të koeficientit që përdor Italia dhe tjetër gjë të bashkosh vitet e punës që ke bërë në Shqipëri me ato që ke bërë në Itali. Pra, ky është procesi, besoj unë, mos gaboj, zonja mund të më korrigjoj, kjo është ajo që kërkohet. Pra, bashkimi i viteve të punës. Po, kjo kërkohet pikërisht bashkimi i viteve të punës. Italia edhe Ardi e parashtroi shumë mirë pyetjen. Tha pse Italia i ka bashkuar vitet e punës me vendet e veriut që e rrethojnë Italinë, pra shtetet që e rrethojnë. Me disa nga shtetet janë pjesë e bashkimit evropian, dhe duke qenë pjesë e bashkimit evropian, automatikisht marrëveshjet hyjnë në fuqi. Por ka dhe vende që nuk janë pjesë e bashkimit evropian, janë vende ekstrakomunitare, siç mund të përmendim Zvicrën apo Italia ka edhe me vende të largëta, jo vetëm ato që vende që e rrethojnë, si me Tunizinë, me Turqinë, me Argjentinën. Dhe me plot e plot shtetet të tjera, ka marrëveshje edhe pse janë shtetet e bashkimit evropian, sepse Italia është në gjendje dhe është një shtet mjaft i fort, mjaft përgjegjës për të mbrojtur qytetarët e vet, shtetasit e vet italian, kudo që të ndodhen nëpër botë. Të shpërndanë të gjitha shtetet, ajo është në gjendje të mbrojë interesat dhe të drejtat e tyre. Me anë të marrëveshjeve, kuptohet. Kështu që kudo që janë grumbulluar italian, që kanë emigruar, sepse dhe vet italianët janë një popull emigrator, Italia i ka ndjekur, ua ka ndjekur problemet, i ka dëgjuar dhe ua ka zgjidhur me anë të marrëveshjeve. Ndërsa ne si shtet shqiptar, nuk jemi në gjendje as të ndjekim, as të ua zgjidhim, dhe me sa duket as nuk na intereson të merremi. Po lexoj dy mesazhe. Sot për sot Gishtin ja drejtoi pushtetit, pra partisë në pushtet, nuk kam për momentin asgjë me partitë tjera, sepse të paktën unë duke qenë në këtë funksion dhe në këtë rol prej 8 vitesh, afërsisht 9, i kam ndjekur problematikat e emigrantëve dhe ka pasur një pasivitet të jashtëzakonshëm nga ana e partisë në pushtet. Gjithmonë ka pas premtime, madje mund të përmend në vitin 2013 në zgjedhjet parlamentare të 2013-s, partia në pushtet bëri premtimin që ne do zgjidhim një ndër pikat e programit të tyre për emigrantët, ka qenë marrëveshja me Italinë, me Greqinë, ka qenë edhe pjesa e votës diasporës, bashkimi televizion e tjerë e tjerë, po mua më intereson kjo pjesa marrëveshjes, dhe jemi sot mbas 8 vitesh, mbas 2 mandatesh, që s'kemi zgjidhur asgjë. Madje, kryeministri i vendit, para 2 ditësh, tha e rinovuam marrëveshjen për patentash dhe tani jemi gati për të fokusuar për zgjidhjen e problemit të pensioneve. Pra mbas 8 vitesh e themi këtë fjalë, jemi duke u fokusuar. Duke u fokusuar do të thotë deri tani se kemi marrë as pak seriozisht dhe tani do ta marrim seriozisht, do fokusohemi. Kjo për mua është fatale kjo shpreha, sepse i bie do nisim me shkronjën A të alfabetit. Dhe sa kohë dhe sa 30 vite të tjera do na duhet të shkojmë te shkronja Z? Që të flasë të pak të nuk nga eksperiencë që kam. Normalisht, është ashtë shumë e vërtet ajo që thua ti, për shdo gjë, për të gjithë, le themi dinamikën e sjellës qeveris, nuk është vetëm çështja e emigrantëve, por qeveria premtoi, para se të vinë të kjo qeveri që është sot, në 2013 ka premtu parajsën të sjelli në Shqipëri, por normalisht, pas të vjetës, ne të gjithë e shohim se çfarë ka ndodhur, do me thënë, problemi është që këtu ka pasur një neglizhencë për arsye sepse është parë konjunkturalisht ngushtë çështja e emigrantëve. Pra nuk është parë me një frymë patriotike. Këtë ta quajmë patriotike, pra si bashkëtetarë, të cilët normalisht presin nga qeveria e tyre, sikundër shtetasit italian pritën nga qeveria italiane dhe ajo ja u zgjidh të gjitha çështjet e marrëveshjeve të emigrantëve italian nëpër botë. Tashmë Italia do të duhet që të pësoj të njëti presion që ajo ka ushtruar të shtetet tjera nga qeveria shqiptare për të zgjidhur të çështjen. Por unë të siguroj që për shkak të problematikës shumë të madhe që kemi pasur me Italinë dhe për shkak të halleve të mëdha që fillojnë që nga droga, e që nga përfshirja e le të themi qeveritarëve tanë në marrëveshje që kemi pasur, domethënë në afera të pista që kanë pasur me eksponentë të krimit në Itali. Normalisht, unë besoj se kryeministri jonë nuk e ka, sepse do një farë tagri moral
Pra le temi që kur kryeministri ulet për të folur, për të diskutuar, do një farë tagri moral, pra do një farë karakteri, që ti të shkosh dhe të kërkosh gjërat e qeveria italiane. Por kur qeveria jote është diskredituar në sytë italianëve, si një qeveri e cila ka furnizuar gjithë Europën me drogë, si një qeveri e cila ka hapur rrugët e drogës, Shqipëria sot është vendi i parë i tranzitit, dhe vendi pësuesi i parë është Italia, pra vendi që e pëson më tepër nga fakti që Italia, që Shqipëria është vend tranziti. E kur qeveria jot, le të themi, pjesëtarë të qeverisë shqiptare kanë qenë të implikuar drejt për drejt në procesin e drogës. Atë nuk i ka mbetur më dhe nuk besoj se ka më karakter dhe nuk e merr më njerëz seriozisht një kryeminist të tillë. Dhe ky është një problem shumë i madh që kemi. Pra edhe në qoftë se ai do të donte, unë jam shumë i sigurt që ai nuk do, sepse Rama është një njerëz shumë makiavelist. Rama shikon vetëm çka ka interes. Domethënë nga pjesa e kujtun e pensioneve apo pjesa e punësimit apo pjesa e nuk ka interes. Rama është shumë interes, domethënë është njerëz i cili shkon për shtat interesit vet personal. Dhe prandaj nuk e ka bër. Dhe nuk është vetëm në këtë fushë, të thash, janë dhjetra fusha të cilat kanë humbur vetëm për shkak të faktit se Shqipëria apo le të themi qeveria ju ka kushtuar pak vëmendje ose as pak fare, dhe Shqipëria për shkak të këtë shkak, shteti si shqiptar, siç thua ti, ata që duhet të merrni pensione nuk marrin pensione, por Shqipëria ka humbur miliarda euro investime vetëm sepse ne kemi qenë të painteresuar për investimet e Bashkimit Evropian apo për investimet të tjera që vijnë nga vendet e Bashkimit Evropian, sepse Rama nuk fut lek në xhep me tendera. Pra për këtë e bën ai. Pra çdo gjë që ka bërë kjo qeveri, dhe unë jam shumë koshient për këtë që them, e ka bërë për interes personal të Ramës ose klientëve të tij. Qeverisë ose klientëve të saj. Kjo gjë ja nuk i fut ju në xhep. Prandaj unë dyshoj se ky do ta zgjidhë ndonjëherë. Përpos kësaj nuk e ka stakën moral. Pasi është diskredituar disa herë, së fundmi me Ndrangheta. Pra me lidhjet me lidhjet e supozuara, të cilët eksponentët Ndranghetës i kanë përmendur eksponentët e lartë që Veristoni kanë përmendur në bisedat telefonike. Kjo koneksioni virtual ka këtë katë mirë se i sheh njerëzit edhe kur shtinë ke afër, por të dëgjojmë pak me vonesë. Atëherë, ne që mos të humbim koneksionin, nuk do shkëputemi nga lidhja së bashku. Po ndërkohë televizionet që na mbështesin, Albuquerque UK TV dhe NTV-ja do kalojnë në disa minuta reklam. Shihemi mas jo më shumë se 3 minutash. Ndërsa ne rrim këtu që mos të humbim lidhjen se që nga problem shumë sot të koneksionit. Ata që janë gjithmonë gati në shi, bor, diell, çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për të bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje në vend lindje. Ne, në Ria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja se dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi. Jeni të mërzitur sepse fëmijët tuaj konsumojnë shumë kohë në internet? Jeni të shqetësuar për përmbajtjen e asaj çka ata shohin, nuk është edukative, nuk është e kontrolluar. Zgjidhja e vetme, Lisa Learning. Në bashkëpunim me English Club TV sjellin programe në gjuhën angleze ekskluzivisht për fëmijë. Dokumentar, lojra edukative, muzikë, video, mësim online në gjuhën angleze, televizion me programe në anglisht për fëmijë. Nxitoni, regjistrohuni tani në linkun e më poshtëm për vetëm $29.99 në vit. Lisa Learning, ju mirëpret. Jeni të mërzitur sepse fëmijët tuaj konsumojnë shumë kohë në internet? Jeni të
jam Naim Hasani, avokati dhe drejtori i Oliver Hasani Solicitors. Zyra jon ofron shërbime të emigracionit, azilit dhe të shtetësisë. Unë dhe skuadra ime jemi këtu për t'ju ndihmuar juve me të gjitha çështjet e ndryshme që keni, aplikimet për azile, apelimit e ndryshme, çështjet emigracionit dhe çështje të heqjes shtetësisë, por edhe me legal aid nëpërmjet kontratës që Ministria e Drejtësisë i ka akorduar firmës tonë që nga 1 shtatori i vitit 2018 në ndihmë të shtresave në nevojë. Jeni të mirëpritur të zyra jon Oliver and Hasani, ku do të flisni shqip me mua dhe me stafin tim. Faleminderit. mai.kujtesa.com Për të kyçur për herë të parë, shkruani numrin serik të receiverit apo modemit tuaj. Numrin serik mund ta gjeni në pjesën e prapme të pajisjes suaj. Shkruani kodin që do të pranoni me mesazh në telefonin tuaj. Në rast se nuk pranoni SMS, ju lutem të kontaktoni qendrën tonë të thirrjeve në 0800 440. Lësoni adreson, numrin e telefonit dhe e-mail adreson në rast se nuk janë të sakta. Krijoni fjalë kalimin për të kyçur në llogarinë tuaj për të ardhmen. Konfirmoni fjalë kalimin tuaj. Klikoni tek shporta për të realizuar pagesën e shërbimit tuaj të skaduar. Vendosni të dhënat e kërkuara të kartelës tuaj. Shkruani kodin e konfirmimit të cilin e pranoni nga banka juaj me SMS. Transakcioni juaj u realizua me sukses. Maj Kujtesa. Ja, u rikthyem live. Të rallë shpresoj të mos kemi më probleme me lidhjen. Më dëgjoni ju, miqtë e mi? Në kjo marrë veshë në mënyrë figurative i bashkon këto vite, në mënyrë figurative. Vazhdo. Pra në jetën e ti do figurojnë 33 vite, por se cili shtet do t'i japi pjesën e vetë të pensionit. Pra Shqipëria do t'i japi për ato 14 vite 50 euro, sa që është 60.000 lekë të vjetra, dhe Italia do t'i japi për ato 19 vite rreth 700 euro, 800, varet edhe 600, mund t'i edhe më i ulet, se varet nga kontributi, sa masa e kontributit, sa miliard ke qenë kontributi, aq më i madh është edhe pensioni. Pra kështu funksionet dhe me Rumaninë, edhe me gjitha vendet e bashkimit evropian, thjesht mblidhen për efekt që të figurojnë, jo që të barazohen, aq sa ke derdhur, figuron. Dhe Italia jep për pjesën e vet, për 19, për 10 vite. Kemi emigrant që kanë punuar 10 vite në Itali, për 10 i jep. Shqipëri ka punuar për 10, edhe në Shqipëri për 10 vite të jep. Pra 10 në Shqipëri, 10 në Itali bën 20. Kështu që ai ka kaluar kushtin e Shqipërisë 15 vite, ka kaluar dhe kushtin e Italisë 20 vite. Edhe merr 10 për 10 vite të Shqipërisë 40.000 lekë vjetra, për 10 vite të Italisë 300 euro. E zej. Kështu që nuk gjelet pa pension në moshën që në momentin që mbush moshën, 65 dhe 67. Por më tepër ka edhe një ligj të posaçëm që quhet kuota 100, kuota i 100 në Itali, që ka hyrë në fuqi prej 2 vitesh dhe e kemi deri me 31 dhjetor të këtij viti. Çfarë thotë kjo? Një pensionist nuk kapset prej si moshën 67 vjeç, por del 62 vjeç në pension. 5 vite më herët, sepse po të kesh 38 vite punë plus 62 që bën 100, me 38 vite punë ai del në pension. Dhe shqiptarët i kanë 38, po të ishin bashkuar Shqipëri Itali. Pra do ishin përfitues. Edhe Beskida. Si shfan... Po. Dgjaj. Po mirë. Ky kushti i 20 vjetëve, që ka Italia. Shqipëria ka 15.
Apo jo? Pra. Pra. Pse nuk zbaton Italia të njëjtën reciprocitet që zbaton me vendet e Komitetit Evropian? 24 gjithmonë Italia dhe me vendet e Bashkimit Evropian. 20 po, është ligji i brendshëm. Me vendet e Bashkimit Evropian, nëse dikush ka punuar në Luksemburg 10 vjet e merr pensionin në Luksemburgut. Ka punuar në Zvicër, në Belgjik, ka punuar vjerë i motrës time ka punuar në Zvicër, ka punuar në Luksemburg, Belgjik. Ai e merr pensionin, e merr goxha pension. S'ka punuar 20 vjet. Nuk ka punuar 20, pikërisht pra këtë po them unë. Pse nuk jo, zbaton të njëjtën? Si bëhet ajo? Dhe nuk ka, më falni, domethënë shteti shqiptar ka dhe s'ka levërdi për këtë gjë. Ka levërdi në momentin që këta shqiptar do marrin që të gjithë pa përjashtim pension, ata do zgjidhen të jetojnë disa vite në Shqipëri dhe disa vite në Itali ose disa muaj në Shqipëri, disa muaj në Itali. Dhe ai lek që vjen nga Italia i futet shteti shqiptar dhe futet në qarkullim dhe dim në ekonomi apo jo që leku po patë fuqi blerëse, do qarkullojë tërë ekonomia në mënyrë zinxhir. Kështu që ata duke pas kuqi blerë se këta pensionist në Shqipëri, do rrisi ekonomi shqiptare. Nuk e ka levërdi të pjesa ku shteti shqiptar thot, unë e kam kushtin 15 vite, dhe ti po pati punuar 10, unë do të jemi detyruar të t'jap pension për ato 10 vite, ose për 7 vite, do nuk kam kuqi të t'jap për 10 vite. 30.000 lekë vjetra, po nuk i kam thot, nuk i kam programuar në bugjetin e shtetit, si zë i veçantë, ose 20.000 lekë vjetra për së cilin. Kjo është ajo që unë e dyshoj që shteti shqiptar nuk i levërdis kjo pjesë. Por nga ana tjetër duhet shohë anën pozitive, se sa shqiptar, sa emigrant do të vinë në Shqipëri dhe do ta qarkullojnë atë lek, atë pension. Neve po na vinë pensionista italian këtu, janë 3000 pensionista italian. Edhe shteti shqiptar un kam pasur me Milva Konomin në takim në zyrën e saj, edhe tha si t'ja bëjmë që të krijojmë ligjet posaçme favorizuese për këta pensionista italian që të na vinë sa më shumë, ta zgjedhin Shqipërinë si vend pushimi për ta. Mos të zgjedhin Portugalin, sepse pensionistat kanë zgjedhur Portugalin. Madje nxorri edhe Greqia një ligj favorizues para 6 muajsh me ligje favorizuese që të mbledhë ti thithi këto pensionistat italian. Atëherë pse të thithin pensionistat italian kur mund ti ofrojnë pensionistat shqiptar? Në vendin e tyre një shtëpi e kanë në Durrës. Një shtëpi e kanë në Vlorë. Merr atë 600 euro, se 1000 euro pension dhe vjen Gazi. Këtu në Shqipëri. A Gazi? Për mua kjo është një pikë shumë sensitive që trajton zonja. Ne ardi kemi bashkë një mikë të përbashkët, unë në përmjet rjetëve sociale kam dikur dhe besitën edhe kemi një mikë të përbashkët që quhet Esat Balla, ingjenieri. Pa. Edhe i ka qenë gjithmonë ndjeshëm në këtë proces. Por ajo që po trajtoja edhe në pushim dhe në pauzë është kjo që neve duhet jemi pak më dinjitos në marrëveshjet bilaterale, për arsye se marrëveshjet bilaterale janë marrëveshje midis dy palëve me standarde të njëjta. Është një lloj sigur të integrosh një motor kinez me një turbin Mercedes. Kështu që thjesht pala italiane nuk afrohet me fort dashamirësi në këtë proces, për arsye se sistemi i sigurimeve shoqërore shqiptare ka vend për abuzime ose ka shtigje për abuzime. Prandaj edhe ata na trajtojnë në mënyrë të tillë. Për shembull, ky proces nuk është problem me Turqinë. Turqia, duke qenë dashamirëse, kjo që thotë Besita është e realizueshme në Turqi. Ka unifikim të viteve të pensionit edhe nuk ka. Por kjo është politike midis Turqisë dhe Shqipërisë. Midis Italisë dhe Shqipërisë natyrshëm që nuk mund të jetë kaq dashamirëse sepse Italia edhe qëndrimin e ka më korrekt në anën e saj. Është pala shqiptare cila duhet të shty, është diplomacia shqiptare cila duhet të shty. Zonja më goditi që me minutën e parë, por duhet të theksoj që gati 8 vjetë në Ministrinë e Jashtme e ka pasur Partia Socialiste, ekskluzivisht, dhe ato 8 vjetë kam përshtypjen duhet kënë qenë të mjaftueshme për të hapa progresi. Është i mbartur ai Gazi, është problemi i mbartur, nuk është
nuk është vetëm i këtyre, po kanë fajet e tyre, po është një problem i mbartur në 30 vite. Si që janë shumë problemet e tjera, e vetëm kjo. Apo jo, Pano, si të vedi? Është problem i mbartur, por është problem më i prekshëm tani sepse pensionistat e kanë mbushur moshën. Pra ajo rinia që ka ikur para 30 vitesh ka qenë moshën 30 vjeç. Dhe para 30 vitesh nuk i bindën ndërmend njeriu të merresh me pensionet. Sa ishte 30, nuk e vrisë mendjen. Nuk mendonte që një ditë do plakej, edhe do mendonte për pensionin. Nuk ka njeriu që nuk mendon për pensionin që është 30-40 vjeç, do gabim. Nuk e gjykoj ashtu, jo. Vetë populli, ndërsa këto vitet e fundit ne bëm një protestë, do ta përmend këtu në intervistë. Sepse është momenti, janë 80 vjeçar, janë 70 vjeçar, 65, 60, janë të gjithë mbi 60 vjeç. Dhe është momenti i tyre që ata tani gjenden përballë problemit. Dhe hajde si ta zgjidhin, po kush do ta zgjidhë? Qeveria do ta. Pse nuk çohen në protestë ata? Pse nuk çohen në protestë ata? Jemi ngritur në protestë, Ardi. Kemi ngritur në maj dhe në korrik të 2019-s e kanë bërë vetëm protestën. Sa veta ishin? Po, sa veta ishin protestë? Jemi ngritur në protest. Sa veta ishit në protest? Si? Sa ishit në protest? Sa veta ishit? Arrita të mblesh diku te 150 persona. Po ça janë 100 persona? Po ato ishte kombi. Ishte protest simbolik, nuk ishte shumë kot sepse mblodhen media. E patën para ambasadës italiane. Kemi parasysh që s'ka vetëm 2 vjet kjo që sensibilizojmë edhe popullin vet. Duke sensibilizuar popullin tani ata janë gati që të protestojnë qoftë në Shqipëri, qoftë edhe para parlamentit italian. Se si fillim ishte problemi sensibilizimit. Ona ato pensionistë që mblodha, ishin të gjithë pensionistë që kanë arritur të u bëj pension dhe për mirënjohje, për faktin që u kanë bërë pension, më përgjigjen thirrjes sime, telefonatës sime për të mbledhur në protest. Dhe ajo la impaktin e vet, se media u mblodhan. Takuam zëvendësministrin e jashtëm, Etienne Xhafën, aty u bë sebeb që edhe shoku e Esad Balla duke na parë protestën tonë, erdhi, më thirrën telefon dhe për 6 muaj rresht kemi komunikuar natë për natë bashkë në telefon me nga 2-3 orë, duke me bërë një plan se si mund të avancojmë çështjen. Me Esad i njihem mirë, do të gaz. Beskida. Dhe tashmë duke i sensibilizuar vazhdimisht, duke i mbajtur koherencë, sepse ju kishte shuajtur emigrantë dhe shpresa që një ditë mund bëhet kjo. Pra problemi ishte aty real. Ata janë gati që të protestojmë, të bëhemi akoma më shumë, qoftë në Rom, qoftë në Tiranë. Edhe do të vazhdojmë protesta sapo të kalojë pandemia, se në kohë pandemie nuk na lejojnë të bëjmë. Kemi tentuar kur erdhi presidenti këtu në Tiranë. Tentuam, por na shpërndau policia me kërcënime që do ju fusim. Beskida, do të bëj fleshë 80 vjeçar. Beskida dje, je shumë e zonja, unë të përbëzoj se je dhe lëkuente në të folur, por do nërpres pak se ti dëgjem dhe tjeret, sepse unë e di çështja është shumë e mpret, unë i pari kam interes, emigrantët kam interes, unë bë marrë shumë mesaje në faqen time, në faqen e Albi KTV. Pano, që me ndonë ti, Pano, me qenë se je edhe ekonomist? Shiko, dhe i përket një force që pretendon të ndryshoj. Slogani juaj është që ne nuk jemi të varfër, ne jemi të vjedhur. Praktikisht në ashtu jemi, nuk jemi asnjë të varfër. Edhe unë jam dakord. Shqipëria nuk mund tjetë e varfër. Shqipëria asnjë nuk mund tjetë e varfër, është tjeshtë e vjedhur. Afro e pak mikrofonin të tëmë. Problemi kryesor që kemi në këtë moment, do të thënë në lidhje me këtë çështje, është fakti që qeveria shqiptare, edhe për shkak të situatës së saj me të cilën përballet në buxhetin e shtetit, por jo vetëm për shkak të situatës, por edhe për shkak të neglizhencës, nuk e do në vetvete këtë gjë. Çfarë do të ndodhte me qeverinë shqiptare nëse do të miratoheshin, ajo do të rritej fondi pensionit. Tani deficiti i skemës pensioneve sot, për ta kuptuar, është diku tek rreth një i skemës së pagesës së fondeve speciale, pa, do të thënë pensionet plus sigurime shëndetësore, janë diku tek rreth minus 1.2 miliard dollar, do të thënë rreth 1 miliard euro. Që ti jemi bën paraforsisht rreth 1 miliard euro është vetëm deficiti. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që nga lekët e taksave, lekët 1 miliard euro nga lekët e taksave ju shtohet. Sa është buxheti lord? E atëre, një sekundë.
Da, të ta shpikoj me kështu. Pra, ne paguajmë për fonde speciale diku të kretë 2 miliarde euro, si shtet. Pensionet dhe pagesa invaliditeti, pagesa e sigurime shëndetësore, pra të gjitha këto bëjnë 2 miliarde euro. Ja këto, ja sigurimet që kontribuojnë njerëzit, shtetim bledh vetëm 1 miliard. Dhe ka një deficit tjetër që quhet deficiti skemës së fondeve speciale, është 1 miliard euro. Pra, merren 1 miliard euro nga taksat që janë paguar për një çështje tjetër dhe vendosen i paguhet që t'i paguhen pensionet njerëzve dhe t'i paguhen edhe këto sigurime shëndetësore. Në këtë pikë qeveria e ka barr. E ka barr sepse deficiti është shumë i madh. Pra, nuk arrin dot të mbledhim ne sigurime shoqërore dhe shëndetësore mjaftueshëm për të përballuar shpenzimet. Dhe çdo gjë që do të rriste pagesat do të ishte e do të ishte parë për qeverin. Tani, çështja është, a ka faj emigranti për të? Pra, a duhet emigranti të merrte pagesën? A duhet të shmangej, sepse kjo është e gjitha një lojë, për mua është e turpshme, sepse normalisht një njeri që kuptoj ekonominë, unë e di që të gjitha premtimet që i bën kotë, pra nuk është i sinqertë, nuk është i hapur, por i përdor për fushata elektorale, i përdor për përfitim elektorale, duke e përmendur vetëm slogane nga këto shablonet. Kupton? Pra, vjen me shablonizma të tipit do të përpiqemi, do të mundohemi, e kemi vënë në vi, e kemi vënë në shina, të gjitha fjalitë që fillojnë me këtë janë të gjitha mashtrime. Kupton? Dhe kjo qeveri, për shembull, kryeministri e ka provuar në Kohra këtë gjë. Pra çdo gjë që thotë do të mundohet, do të e kemi vënë në shina. Është gati aty për t'u bërë. Jemi afër shumë, u thon të gjitha këto janë kot. Dhe si është e zgjidhja? Bro? Zgjidhja si është? Zgjidhja është e thjeshtë. Do të thënë këtu çështja është, a ka vullnet për ta bërë këtë gjë apo jo? A ka vullnet politik për ta bërë këtë gjë apo jo? Po vullneti politik është në bazë të reales, apo jo? Të prekshmes. Kostot që mbart. Tani çështja është, këta emigrantë që do të sjellin para në Shqipëri, sepse çfarë bëjnë? Duke u unifikuar, këta krijojnë një bazë të ardhurash për shtetin shqiptar, për ekonominë shqiptare më saktë. Jo për shtetin drejt, por për ekonominë, dhe nëpërmjet ekonomisë edhe për shtetin. Pra ai do të marrë vërtet 100.000 lekë apo 50.000 lekë në Shqipëri, por do të marrë 300 euro në Itali, 400 euro në Itali, nuk e di se sa janë sosia tarifa. A ka vullnet shteti shqiptar ta shohin në topizëm? Nuk besoj. Po të ndërtë kryeministit ta zgjidhë këtë çështje, nuk besoj. Bazë si më ndonjë. Çështja nuk e do ai këtë gjë. Nuk e kemi sinqert. Nuk e do vërtet. Ja, s'ma më mendje se nuk e do. Unë nuk mendoj se ka ndaj kryeminist apo ministër që nuk e do këtë punë. Me fjalë, unë nëse më lejoni ju, unë mund t'i klasifikoj në hajdut të gjithë llojet e qeverive që kanë qenë deri më sot në Shqipëri. Mendimi im, mund të them që janë të gjithë të mrekullueshëm të duartrokitshëm. Por nuk mendoj që edhe këto hajdutët apo ata të ndershmit kanë një diferencë në këtë problem. Pra nuk mendoj që nuk duan që shqiptarët marrin bilek më tepër. Problemi që ndron që nuk janë banë gjepi. Është ajo që thotë që është 1 miliard minus. A bravo. Tani pse ka vajtur skema 1 miliard është ajo? A bravo. Sepse normalisht do të duhej që ne të kishim deficit në rënje dhe për shkak të faktit se ekonomia zhvillohet. Pra ne jemi një vend me ekonomi të vogël që duhet të rritet më shpejt. Tani problemi që ka qeveria ose që kanë qeveritë këtu në Shqipëri ka qenë fakti që kjo rritje eksponenciale që ne prisnim që të kishim, nëse do të kishim qeveri normale, përveç vitit 2000, mos gaboj, 2001 deri në vitin 2006 dhe 7 që kemi përjetuar një rritje që e kalonte 5%, ekonomia shqiptare që pas vitit 2007-2008 ka qenë vetëm flet, pra ka qenë e sheshtë, sepse rritja 3% për ne nuk është rritje ekonomike. Çka ka sjell kjo? Kjo ka sjell që ky deficit i skemës pensioneve të bëhet shumë i madh. Por i kujt është faji që është bërë deficiti shumë i madh? A është faji emigrantëve? E atyre njerëzve që kanë ikur në Itali, jo, ata i kanë sjellë remitancat e tyre. Ata i kanë dhënë kontributin e tyre në ekonomi. Po i kujt është faji që nuk ka vende pune sot? Që të shtohet baza e paguzve të sigurimeve shoqërore? Më fal, të bëj unë nuk jam ekonomist, po atë ta vë veten në atë dëgjusin
na të teleshikuesin ton dhe më korrigjo Gazi, Pano dhe Beskida. Atëherë, nëse shteti shqiptar do kishte më shumë të punësuar dhe rroga më të larta, a do kishte hyrje më të madhe taksash në Shqipëri? Ai një miliard që ishte do bësh 2. Se do hapëshin 300.000 vënde pune, këj kap të mbyllej. Po, me 300.000 vënde pune, zhvillimi, pra këthemi të ka jo që zhvillimi ekonomik i shtetit shqiptar, nëse do ishte bërë, që në vitet 92-93, kër i premtuan Shqipërisë, unë dhe të gjutë i mbani më njërë, ishim bashkëfajtor dhe bashkëvojtës ne, dhe kërkuam të shkojmë drejt e Europës. Apo jo, na premtuan Zvicrën, ne ishim Zvicrën, ma e madhës, Zvicrën nuk ka minerale, Zvicrën nuk ka naftë, Zvicrën nuk ka kromë, nuk ka flori, nuk ka uj, ne një vendit dit në botë për uj, dhe ne nuk kemi uj në shpia tona. Apo jo? Atere, nafta të këne, nafta të këne kushton më shumë se në Serbi, në Maqedoni që s'ka pik. Tani që të qëndrojmë dhe tema, problemi është tu, një qeveri që t'japi zgjidhje çështjes së hallit të madh që ka Shqipëria sot, që është deficiti i skemës së pensioneve, që është një, le të themi, një vrimë e zezë brenda buxhetit, e cila po rritet dhe po një vetëm rritje. Pavarësisht se janë bërë disa reforma në letër për çështjen e pensioneve, pra janë reduktuar, është rritur mosha, se prandaj rritet mosha. Rritet mosha e pensionit me qëllim të ulet numri pensionistë. Tani çdo iniciativë që s'kon kundër kësaj vetëm sa përkeqëson skemën. Tani çfarë duhet të bëjë një qeveri? Duhet të bëjë një qeveri e përgjegjshme. Gjë e parë fare dhe e vetmja gjë, ose jo e para, po e para dhe e vetmja gjë që duhet të bëjë një qeveri, është të marrë përsipër të rrisë ekonominë, të sjellë investitor, kupton? Të sjellë investitor, të hapen vende pune, të paguajë njerëz sigurisht me shoqërorë që të mbyllet ai deficiti. Kjo është. Po është një deficit i thjeshtë ai panose. Ai pension, ai që do marrë pensionin shqiptar të para 10 viteve, do marrë një pension 50.000 lekësh. Ndërsa nëse rroga do rriten dhe shkojnë 1 milion lekë, një fjala, ai do paguaj kontribute në, jo më 70.000 lekë, 60.000 lekë vjetra, po do paguaj 200-300.000 lekë. Pra ai ajo brima, ajo gopa e deficitit të pensioneve nuk do jetë më 1 miliard. Kupton? Do jetë 100.000 lekë. Po tani çfarë ndodh? Këta dështojnë në rritjen e ekonomisë, dështojnë në rritjen e vendeve të punës dhe këtë dështim e paguajnë në kuriz pensionistët, të cilët nuk shohin rritje pensionesh, emigrantët pensionistë, të cilët nuk harin do të përfitojnë se emigranti nuk të do ty vitet e, domethënë lekët e tua, nuk ti do fare ato 50.000 lekësh. As 70.000 lekë nuk e di sa marr. Nuk ti do më. Por ai do më tepër ato 300-400 euro, ta 500 euro sa do marr në Itali. Tani e kuptoni pse ata nuk duan që të votojnë emigrantët. A kuptoni që këto 1 milion e gjysmë shqiptar, a 2 milion që janë jashtë shtetit, këto e përmbysin situatën në Shqipëri, sepse ai në Shqipëri blihet për një fesë miell që kushton 22.000 lekë gaz tajeri. Ndërsa unë që jetoj në Lim, tas unë, ai tjetri që ka 20 vite, apo tjetri nuk e blen dot në një fesë miell 22.000 lekë. Apo kanë gabim? Edhe kapitalizimi i ekonomisë ka bërë atë që të thamë, nëse do rriteshin rrogat, ato kanë të bëjnë drejt për drejt me mënyrën se si organizohet ekonomia një vendit. Ne kemi një problem shumë të madhë, monopolizimi i sektoreve të caktuara, bën atë që edhe shmangë prurje me investimeve të huaja, dhe shmangë me investimeve të huaja humbet shanti i vendeve të punës, apo i vendeve të mirë paguar të punës, për jelloj, ajo që thoni ju, që me rritje në rogat, si do rritje në rogat kur ekonomia është polarizuar në 5 duar. Neve kemi një kultur të një kapitalizmi amator që tek ne edhe një shofer taksi e kërkon ekskluzivitetin, thotë t'jap kaq lekë, mi hiq këto taksixhit të tjerë. Edhe të gjithë sektorët pa kanë ardhur në atë që
sektor të ndryshëm, biznesmen të ndryshëm kanë njerëzit e tyre në administratë dhe përpiqen të shmangin konkurrentët. Tek ne gati 99% të tenderave janë tek kalem ose pa kundërshtar fare. Pra e gjithë kjo janë tendera, nuk janë tendera, nuk janë tendera, janë me kërkesë. Pra ti ke një biznes, sot ke një kryetar të bashkisë, a ministrin, a thjesht kryeministrin, se shumica këtyre sot janë me miq kryeministrit të tjerë, unë vetofohem, apo jo pano, është kështu? Ata janë vetofuar. Quhet me ofertë të pakërkuar. Ofertë të pakërkuar, po. Kanë gjetur terminologjinë, o gaz. Pano mund të ma sintetizoj shumë më mirë, se sa unë nuk jam një uri ekonomike, por atë që ditë të themë unë për shumë është që për të hartuar vetëm dokumentacionin e një tenderi, duhen të paktën tre specialist, një jurist, një ekonomist dhe një sektor. Dhe një tender normal, bëhet me pjesëmarrjen e 30 firma. Pra, automatikisht në një tender, 30 për 3 janë 90 specialist që shfrytëzohen vetëm për të hartuar dokumentacionin dhe për t'i hedhur në tender. Në momentit që ti e bën me një dhe dy firma të tjera vetëm sa hedhin letrat dhe nuk do të thot automatikisht i përjashton nga puna 90 inxhinier, ekonomist dhe jurist që i duhen firmave për të dhënë dhe ata janë të mirë paguar. Pra një shtresë e mirë shoqërisë ka dalë jashtë loje edhe thjesht në ofertim. Le pastaj në zbatim projektesh që harroje ti se nuk treqereku i firmave që vinë në Durrës punoj që ti kanë nga Tiranë. Treqereku i firmave që... Edhe drejtusit, Gazi. Nuk është asnjë. Edhe drejtusit, Gazi. Gazi, edhe drejtusit, porti Durrësit. Edhe drejtusit. Porti Durrësit, pano që në kodë zogut, paguan të një taks qytetit. Mua më ka thënë një ekonomist, një miku jonë. Porti Durrësit këtu bën një gjë 120 miliona, 200 peta, 20 milion euro në vit. Se gazi dhe më sakë, x milion euro. Po pëse më nuk i takojnë 2 me kësaj bashkisë Durrësit, qytetarve, jo bashkisë, në tesë, qytetarve të Durrësit. Nuk i takojnë 2 me kënë kjo taksë. Vinë digjin drejtusë nga Tirana, më orë pano. Po pëse në këj qytet 3.000 vjeqarë? Nuk pas ka këj, vetëm Durrësian ka Durrës? Shiko listat e zgjedhjeve. Një qytetar Durrësak kishte një parti dhe ishte i 15-ti. Gjere? Dëgjoj, të thot pano diçka. Nuk është problemi se nuk ka mbetur problemi tek si do shpërndajmë këto që kemi. Problemi që kemi ne është si të mbledhim më shumë. Pra si të bëjmë ekonomi më të madhe që të përfitojmë më tepër, se normalisht po mbetëm me pak lekë, do fillojmë dozihemi edhe për këto lekët. Pra ti thua pse mos marrit Durrësi, ai bulqizës sot pse mos marrit bulqiza nga Kromi, pastaj shkon Gjirokastër. Po normal, duhet marrë. Normal. Çështja është sfida e një shteti dhe sfida e një qeverie është si ta bëj këtë që merr 3 sot, marr 4 nesër. Si ta bëj që këta qytetarët që paguajnë sot 500.000 lekë, vitin tjetër të paguajnë 550.000 lekë. Si ta bëj që ky pensionisti që merr 170.000 lekë pension, vitin tjetër të marrë 180.000 lekë pension. E ti japësh edhe 5 ilaçe të tjera falas. Pra ti rrisësh rimbursimin e ilaçeve. Pra kjo është sfida që ka qeveria. Nuk është problemi se të zgjidhim tani këto që me që marrin pak lekë, hajde tani të zgjidhim me një tjetër kush do marrë këto lekë. Jo. Problemi është si të rrisim. Sfida që ka qeveria, pavarësisht se këtu adresohet shumë pak, është rriti ekonominë më zotë. Pra rriti investitorët, detit me këmë, unë këshu e quaj. Kësantë pje detit. Çdo njeri që vetë shkon kryeministë, që merë përsi për përgjësim për të drejtuar vëndin, këtë ka detyrim. Si do rrisi ekonominë. Dhe në qofë se dhe do të kemi më tepër, atë do shikosh që asun do zihemi më. Por ne zihemi sepse kemi pak. Ti thua të rinë në Durrës, ajte të rinë Bulqisë, këtë të të rinë në Fier, ajo nafta, thot? Jo, edhe nafta, nuk është aji problemi. Ajo nafta Fier, që bënë për abje, një 0.0 hiq
Po vjetë aty qytetit mos është gjunafej, ai fshatari që i vje era naft në shtëpi brenda. Pse mos t'i japësh një lot vjetër? Jam dakord. Problemi është, hajde t'i rrisim, Ardo. Se kjo është sfida reale që kemi. Pra nuk është se hajde zgjidhim të çështjen e kësaj, çështjen e ndarjes. Ti si ai jep, do të jap punë, ai tjetër do jap. Por uçis do të jap, do t'i heq, do t'i heq tyre të tjerëve që i kanë. Pra çështja është Gazi ka qenë drejtori drejtorisë transporteve, drejtorisë detaje në portin e Durrësit. Dhe unë Gazin e njoh herët, e njoh që në nuk e di çka problem teknik, Lisi. Unë Gazin e njoh herët. Tani ai porti Durrësit, pano ka qenë një port me gjallëri të jashtëzakonshme. Aty punonin 3.000 më shpak, 3.000 punëtorë. Shumëzoj për 3. Për familje, për gjë. Në fjalë, nga ai porti Durrësit, pano, mbahesh bulqiza me kromin që e binte Durrës dhe eksportonim. Mbahesh nafta se binte kja giti kje ato dhe eksportonim e importonim. Ma është dikush tjetër që punon dhe me kurur, për kurur a filon dhe në Pogradec e mbaron dhe në Antotit. Pra, i porti Durrësit i jep të gjithë ekonomisë Shqipërisë, diçka. Sot, këtë port... Sfida më dëgjoj, sfida është, si e bëjmë në sot, porti Durrësit në Mosgabojt, më gazet për dëgjoj, përpunon diku të 4 milion tonë, në Mosgabojt, në vit. Nuk e kam ide. 4 milion tonë. Atëre, si ne e bëjmë që porti Durrësit të përpunoj 8 milion tonë? Kjo është si rritur ekonominë, duke zhvilluar ekonomia. Apo ja? A bravo. Këtë i kërkoi qeverisë. Pra, sfida që do të ketë kryeministri dhe kërkesa që populli do të ketë ndaj një kryeministri, ndaj një qeverie, është zotëri me bilanc konkret. Porti Durrësit përpunon 4 milion tonë. Ti sa do ma çosh? Në fund 4 vjetëve. Ti do e çosh 6. E ule më poshtë, ik. Më poshtë se 6, ik. Kjo është ajo. As qa bërë ti me metën, si u sollë ti me bashën, qa bërë, jo më zëtëri, unë dua këto gjëra. Pra sot marim kaq tek pension. Sa do të shkoj pensioni im në fund të 4 viteve? Tu si bën njeri këto? Nuk kërkon njeri logari për këtë gjë. Dhe unë ju them gjithmonë njerëzve, ju them, ore kërkon një gjëra dhe tuaj. Ti merë sot 800.000 lek rogë, të vjetra, vëzëm. Atere, zotri, sa do të kemë unë rogën pas 4 viteve? Sa do ma japën? Sa do ta kemë rrobën? Në qoftë se do ta kemë 800.000 lek, vazhdo valla sepse nuk kemë menaxherin mirë. Mua më duhet, a do ma çosh 1 milion lek pas 4 viteve mua rrobën? A do të kemë furnizim me ujë? Sot kam 6 orë ujë në ditë. Sa do të kemë un pas 4 viteve? Dhe ky është bilanci që kërkon qeverisë. Ky është bilanci që do t'ia kërkojnë shqiptarët qeverisë, sepse po i kërkuam këto, do kemi më probleme. Atë do fillojë Shqipëria që të ecë për të mbarë. Unë kam një hartë vogël që duhet të ndaj me ju. Me qenë se ne filluam pak me vones, dhe ta njemi prap gjusë mojë mbrapa me vones, unë duha me leje në Beskidi, sepse unë dhe Beskida nuk kandidojmë. Kandidojmë ti Beskida, jo? Jo. Asë unë nuk kandidojmë, dhe me leje dekriminalizimi. Gazi, më jep një ring finale të tënden, pastaj nëse ka kohë e vazhdojmë, po... Duhet të dëgjoj Gazin, nëse më thuaj pse duhet unë, apo miqtë e mi, apo familja ime, të zgjedhim Gazin deputet. Për këtë pyetje isha i përgatitur. Ishte pyetje më e bukur ajo portë. Më pëlqen, ti e shoqërim, unë kam shkruar një fjalë në Facebookun tënë para ca ditësh, kam thënë, nëse do ish atje, do le boja për ty, por nëse do duhet të zhidha ndërmjet një pik tënë dhe teje, do zhidha një pik tënë, e di për. Sepse unë atë djalin, ishte dhe pak me humor, por gjithsesi, unë atë djalin nuk po përmendem për ekuita. Kemi qenë kurator modi, kemi qenë atje bashkë ditë natë. Të pandemija po ashtu, sa eri shkon ke zyra i plot me njerës, e me në telefon tënë të gjinë e direkt. Pra, të tjilë njerës ba duene. Do bëjmë një pak që unë do votoj atë dhe i do votoj mua. Gazi, më thuaj...
Më lejo t'i kthehem problemit portit. Realisht sepse e nisëm të tillë dhe edhe Pano nuk ishte, nuk e di, dëgjove ti Pano apo jo? Nuk e di, dëgjoj Pano apo jo? Ne nisëm për punën e portit të jateve. Porti i Durrësit, Pano, është i vetmi port, nuk besoj se ka edhe në Afrikë, port që nuk ka lidhje kulturore. Dhe ndërkohë që ne bëjmë projekte me PPP nga Tumana në Fier me 2 miliard euro, një hekurull e cila do integronte Prishtinën me Durrësin, do të dyfishonte realisht gamën e mallrave të transportuara në portin. Pra un gjykoj që prioritetet dhe politikat aktuale të transportit do të mund të japin shkrim dhe në këtë pikë realisht Lëvizja Socialiste për Integrim ka pikë ta konkretë. Paktën për këtë pjesë e mbuloj vetëm që jam i këtij sektori që nga ja për 30 vjetësh. Pano, lisu në hapa, pak, më hapa ekranin, lutem. Pano, un kam rreth, dikuve 500 familje në Tiranë. Shumë për tyre janë duke në parë tani. Jo, un të atërgova që parë diçka nga origina ime. Mos them më tepër, po them 500. Qa janë, unë kam nga Tepedena, nga Vdora, nga Gjirokastra, nga Saranda, nga Skamu në Tiranë. Tani, se do të votojnë Panon? Asu si shaj përgatit balaj, se s'jam shumë e mirë në të bërë reklamin betes, më këtot, po unë do jem kyqë jam, do më thënë, do mbetem kyqë kam qënë deri më tani, nuk do ndryshoj. Kështu tha dhe Obama në 2013. Kërdo? Kështu tha dhe Obama në 2013. Jo, Edi Rama tha do ndryshoj, tha do bëjmë i mirë. Unë nuk them që do bëjmë i mirë. Unë ato ide që kam për veten time, i kam munduar që ti prezantoj. Nëse i vlerësojnë ide që unë kam, me këtë tip, me këtë karakter që kam, me pjesën e personalitetit tim, ato janë ide që mua më burojnë nga brënda, pra unë e kam ide që cilat i kam pas, si pasoje punës i kam pasur e tyre problematikës e përdiqme që kam në punën times private tashmë, sepse në këtë moment unë punoj për shumë vitesh, punoj si konsulent i investitorve të huaj këtu në Shqipëri, dhe jam në front line e investimeve të huaja, pra jam në momentin e recognitionit, është një moment parsor, kur investitori vjen dhe interesohet për disa vende rriesh, pra investitorët e huaj që kanë në plan të investojnë në Ballkanin Perëndimor, vinë dhe bëjnë ekspeditë rikonjicioni në Shqipëri, në Maqedoni, në Maltëzi, në Serbi, dhe më pas vendosin se ku do të, nëse do të investojnë, apo ku do të investojnë, edhe në qoftë se vendosin të investojnë. Kështu që unë jam në front line, jam kontakti i parë që kanë investitorët e huaj. Dhe unë e shoh problematikën që kanë investitorët e huaj. Dhe po flas për këtë pjesë, pra vetëm për investitorët e huaj nuk e di për shqiptarët, kam një informacion më pak për shqiptarët, por për të huajt e kam të konsoliduar dhe e di se kush janë hallet konkrete që ata kanë, pra kush janë shqetësimet konkrete që ata kanë. Dhe këto shqetësime unë jam munduar që t'i ngrenë në nivel artikulimi publik sa herë që kam dalë. Dhe ajo që bëj gjithmonë edhe kjo që po diskutojmë bashkë, është thjesht një përkthim që unë i bëj shqetësimeve që kam pasur gjatë punës time në marrëdhënie me investitorët e huaj. Dhe dua vërtet, sepse Shqipëria ka shumë avantazhe krahasuese, por është poshtë në avantazhe konkurruese. Pra ne kemi avantazhe krahasuese dhe jo për meritën tonë, por për merit të vendit, pozitës gjeografike, motit, fakti që kemi det, pra ne kemi avantazhe krahasuese shumë më të mëdha se sa vendet e tjera të rajonit, por jemi mbrapa në avantazhe konkurruese. Pra ne jemi mbrapa në, le themi, në shtet formim. Ne jemi një vend pa gjykata. Dhe kjo është e tmerrshme për një investitor, nuk e gjykon dot një investitor të vitë. Ne kemi titull punësie akoma. Po, të vitë të investojnë në një vend që nuk ka gjykata, ku nuk jepet e drejta. Ne kemi prokurori, ne kemi korrupsionin galopante, kemi, sepse kanë dhe vendet e tjera korrupsion. Po ne kemi indeksin e korrupsionit shumë herë më të madh se sa vendet e tjera. Ne kemi administrat, do të thënë arkaike.
administrat, sidomos administrate që ka lidhje direkte me biznesin, është arkaike, është anakronike. Më kupton? Ne kemi problemi që kemi po na humbet forca punëtore. Pra, na ka ikur, po na ikën forca e kualifikuar punëtore. Dhe ky është problem që po shtohet tani. Po bëhet gjithnjë edhe më problematik, pra ka ngjitur shkallët e renditjes në renditjen e problemeve që ka Shqipëria dhe forca punëtore që po largohet është një hall shumë i madh. Pra, të gjitha këto unë i kam përpunuar dhe i flas në diskurs publik, unë marr pjesë. Dhe normalisht këto janë ato shqetësime që unë do të çoj në parlament. Ata që i vlerësojnë këto gjëra, janë të lutur të më votojnë. Ka njerëz që nuk kanë interes, patjetër. Se cili e beton votën e tij në bazë interesit që ka. Po sepse unë i bëjtë atyre që i prek çështja e investimeve, pra i prek çështja e punësimit, e mirëqenies së ekonomisë që e kuptojnë edhe që duan ta kuptojnë edhe i ftojnë që të më votojnë. Por normalisht do t'i bindem vullnetit të sovranit. Beskida, për këtë votoshti? Mendova që do më pyesje pse do të të zgjedhin ty. Nëse do ishe do të pyesja. Por tashmë ti ke zgjedhur sindikalizmin, dhe mendoj që është një rrugë shumë e bukur, të përfaqësosh sidomos emigrantët, është fantastike. Atje ka qenë një vajzë tjetër atje që zgjuaj atje, unë e kam takuar disa herë, se unë kam qenë invalid, jam vrarë në punë atje, dhe kam pasur ca probleme me inaudin. Ajo ma zgjidhi. Dhe nuk ka gjë më të bukur se të përfaqësohesh nga dikush që i përkushtohet punës vetë. E vërtet. Pra, unë për shembull vë duart në zjarr që Gazi po të jetë deputet, unë do shkoj të atakoj se dhe kam shok. Po dikush tjetër do mund të atakoj. Ky është problemi. Ky është problemi. Se ti ke sot pa u bërë deputet akoma ai. Pa u bërë deputet. 4 vjet nuk të flet në gojë. Në fund të 4 vjeçit ai të kap në qafë të puth në buzë. Sa është zgjedhja? Mbaron fushata, nuk e shef prapë për 4 vjet tjera. Ky është problemi. Nëse keni ndaj gjë, ma thoni ta shi shpejt, se unë do ta mbyll. Do doja të shtoj edhe faktin që nuk është vetëm puna që loboj për drejtat e emigrantëve, këtë drejtë madhore siç është drejta e pensionit, sepse ato kanë kontribuar ndër vite, por në të vërtetë ne si zyrë, si patronato Inas Çizli, këtë lash për në fund, kemi bërë në thojza mrekullira, po edhe mund të heqim thojzat, kundrejt emigrantëve. Në bazë të ligjeve që Italia ka, kemi bërë të mundur që një pjesë e emigrantëve të marrin pension italian, edhe pse marrëveshja mungon. A i bëtë fjalë për ato emigrantë që trajtohen si emigrantë të riadhësuar, të kthyer në Shqipëri. Tashmë me që janë kthyer për rrethana të ndryshme në Shqipëri, ato afrohen drejt zyrës sonë edhe kërkojnë pension, dhe ata që kanë mbi 5 vite punë, kanë marrë pension italian, 5 deri 20 apo më shumë, e kanë marrë pensionin italian. Pensioni ju vjen nga Italia në llogarinë e tyre bankare në çdo qytet që ndodhet, unë shumicën që i kam dorsat, por i kam edhe nga Fieri, nga Vlora, nga Shkodra e tjerë, nga Tirana. Bëhet fjalë për atë emigrant që kanë punuar pas një janaj 96, që kanë mbi 5 vitë punë dhe kanë mbushur moshën 67 vjeç, dhe që janë kthyer në Shqipëri. Por e keqa brënda kësaj të mire të madhe është që ata janë të detyruar të lejnë rezidencën Itali dhe lënja rezidencës nënkupton edhe të drejtën për një si falas nga shteti italian. Pra kjo automatikisht kjo drejt largohet bashkë me rezidencën, këtu ndjej keqardhje për jetë vërtetës, por gëzimi im i madh është që të paktën në këtë gamë të gjerë emigrantësh, një pjesë për tyra arrim të japin pension, u jep ligjë italian, në lidhe me IMSI-n, me Institutin Sigurimi Shoqërore, dhe ata e gëzojnë këtë pension. Bravo. Kjo është knajsi, sepse familje të tëra ju ka rritur ekonomia dhe mirëqenia. Në bazë të pension, dhe kanë qenë, unë mund të përmend, për 15 vite, kam të memorizuar një tironës, që për 15 vite që ka bërë në Itali, a i ka marë 623 euro, që
për ekonominë e tij duke jetuar në Tiranë, plus edhe një aprësisht një 200.000 lekë pension shqiptar, nuk është keq. Është shumë mirë. Nuk jeton keq domun në Tiranë. Beskida të falenderoj nga zemra për rinë finale që ishte edhe më plotësuesja. Pano? Të falenderoj nga zemra për gjithë bisedën dhe të uroj të mos ndryshosh, të rishkyqeje. Faleminderit, edhe ti urime. Rofsh, Gazdjali. Suksese, vllai. Urime për emisionin, suksese dhe të rishim komën të varë. Oh, unë me sinceritet dhe dëshëroja që Shqipëria të ishe diçka ndryshe. Që Shqipëria, si që më shkunda i Nipqe imu, se ka një djali, një shokë vogël, që më thëmë Nipqe. A imu thotë tu që a krason Zvicrën me Shqipërindi. Shqipëria ja kalon Zvicrës. Shqipëria është më bugur se Zvicra. Problemi është që Zvicra nuk ka bet, ne kemi dhe një qene si Zvicra. Ne kemi ujë më shumë se Zvicra. Ne kemi naft, kemi krom, kemi hekuni, kel, kemi flori, kemi qëfa buash, qëfa nuk e ka bota. Ajë sa dikush thot që Meridiani do t'ishte ajo zero, do t'ishte këtu ka ne, sepse quhet për ku ka vënde më shumë qenta, ku ka minerale më shumë. Shqipëria është një vend prallor. E kjo gjë është që këtu e drejtojnë bastardët. Ne në shekuj, hiqja s'ka më bën për cilin unë jesh kapelën, të tjerë për mua kanë qenë vend bastard. Edhe këta që janë sot dhe shpresoj mos t'jenë ata nesër, por kam dyshimet e mia. Unë ju falenderoj nga zemra që ishit me mua. Javës tjetër do jem të tjerë. Neve diskutojmë, kjo është quhet sofa. Refuzoj dy parti politike, është e vështirë të bësh Shqipëria. Po, duhet të ndërgjegjësohen qytetarët, Gazi, duhet të ndërgjegjësohet populli. Duhet dhe të gjithë të jenë aktiv në politikë dhe të votojnë. Vetëm ashtu mund të ndryshojë. Në të kundërt Në momentin kur të vëmë kurrizën gjithë, atëherë do të ndryshojmë. Ju falenderoj edhe një herë. Edhe juve shikues që ishit me mua, natën e mirë dhe mirë pafshim në emisionet e tjera.